Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve, ku ndër të tjera do të ndiqni. Më në fund është arritur marrëveshja mes mazhorancës dhe opozitës për pikën e vetme të debatueshme të reformës administrimit zgjedhor. 4 negociatorët e Këshillit Politik takohen në këto çaste në Pallatin e Kongreseve dhe jo në rezidencën e ambasadës amerikane. Komisioni i Venecias rrëzon paketën anti-shpifje dhe kërkon që ligji të rishikohet. Draft opinioni thotë se paketa ka paqartësi, sidomos me lirinë e fjalës dhe inkurajon krijimin e një organi vetrregullues. 15 vjeçaria e përdhunuar nga roja nuk ishte rasti i parë në shkollën 9 vjeçare të Kamzës. Një e mitur është abuzuar në këtë shkollë që në tetorin e 2018-s. Psikologja ja referoi rastin policisë dhe prokurorisë, por e mitura tërhoqi rrëfimin dhe abuzuesit shpëtuan nga prangat. Prokuroria dhe policia në bashkëpunim me Digital kanë bllokuar kablorin Erseka Sat për shkak se vite programet ekskluzive të platformës Digital. Administratori i kablori që ka mashtruar dhe klientët është vënë në ndjekje penale për disa krime. Top Channel ka siguruar dokumentin e Ministrisë së Shëndetësisë që i kërkon ekipit të Tiranës të vetë izolohet pas ndeshjes me Bylisin, ku një lojtar i skuadrës doli me COVID-19. Futbollistët do të bëjnë tamponin, por deri në mbyllje të hetimit epidemiologjik u kërkohet karantina, ndërsa ndeshja e radhës është të dielën. Më në fund është arritur marrëveshja mes mazhorancës dhe opozitës për pikën e vetme të debatueshme të reformës administrimit zgjedhor. 4 negociatorët e Këshillit Politik takohen në këto çaste në Pallatin e Kongreseve dhe jo në rezidencën e ambasadës amerikane, ndërsa në Partinë Demokratike Lulzim Basha u takua me kryemadhin Bylyk Bashin dhe Vasilin. Do të lidhemi tani me kolegen tonë Elda Menga që po ndjek nga afër zhvillimet e fundit në selinë e Partisë Demokratike. Elda, të përshëndes. Çfarë ke mundur të mësosh mbi arritjen e marrëveshjes mes palëve për pikën e vetme që mbante peng reformën? Të përshëndes Monika, ka tymë të bardhë të paktën nga selia e Partisë Demokratike, aty ku sapo janë larguar edhe 2 negociatorët e opozitës jashtë parlamentare, Bylyk Bashi dhe Petrit Vasili, për në mbledhjen e Këshillit Politik. Mbledhje e cila do të ketë të pranishme edhe trojkën e ambasadorëve, të cilët kanë negociuar për 19 orë me palët në rezidencën e ambasadës amerikane, po ashtu kësaj mbledhje i është bashkuar edhe ambasadori Boshart. Ne kemi mundur të mësojmë të parët arritjen e dakordësisë sa i takon pikës së vetme e cila ndante palët, pra administrimit të procesit zgjedhor. Burime nga Partia Demokratike na bën me dije se kanë arritur dakordësinë fillimisht me ndërkombëtarët, duke përforcuar kështu edhe arritjen e kësaj dakordësie edhe me palën tjetër. Palët kanë lobuar fort, Monika, deri në momentin e fundit, pasi kujtojmë këtu se Lulzim Basha priti 2 ditë për t'i kthyer një përgjigje zyrtare ambasadores amerikane dhe për të shpallur edhe vendimin e tij politik në tryezën e Këshillit Politik. Detajet rreth kësaj formule për administrimin e procesit zgjedhor do të mund të mësojmë vetëm pas mbledhjes së Këshillit Politik, e cila do të ketë praninë pra edhe të ambasadores amerikane, Yuri Kim, e cila ka bërë një punë të fortë për të bindur palët për arritjen e konsensusit politik, po ashtu ambasadori Soreka, i cili sot ka pasur komunikime të vazhdueshme me palët, ambasadori britanik, i cili që në krye të herës ka negociuar marrëveshjen e 14 janarit, e po ashtu marrëveshjen e re që pritet të marrë firmën edhe të Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj, e po ashtu edhe ambasadorit Boshart. Po, Elda, në fakt jemi live, në anën tjetër të ekranit jemi live me takimin politik që po mblidhet në këto momente në Pallatin e Kongreseve, jo më në selinë e rezidencës amerikane siç ishte zhvilluar deri në këto momente. Sapo hyn në këtë takim, zoti Oert Bylyk Bashi pritet të mbërrijë nga çasti në çast edhe ndërkohë edhe kryetare e Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, ndërkohë Monika Kryemadhi, por ndërkohë sapo ka mbritur dhe përfaqësuesi i LSI
Kryeministë Petritë Vasili. Shohim se po vjen dhe Rudina Hajdari, përfaqësues nga mazhoranca, ndërkohë pritet që një pas një të mbrinë edhe anëtarët e tjerë të këtij këshilli politik. Ishte lajmëruar pra që ky takim të mblidhej pikërisht në orën 19:30 në Pallatin e Kongreseve. Ndërkohë njoftohemi se ka mbritur edhe ambasadori amerikane, Yuri Kim, ambasadori britanik dhe ai i BE-s, Luigi Soreka. Ndërkohë, Elda, përse ky takim nuk po zhvillohet në rezidencën amerikane ashtu siç ishte realizuar këto ditë, pra deri sot? Mund të them, Monika, se ambasada amerikane tentoi fort që të binte palët, saqë mori iniciativën për t'i mbledhur edhe brenda rezidencës amerikane. Ishte hera e parë që një marrëveshje politike mes shqiptarëve mund të firmosej brenda ambasadës, pra rezidencës së saj, por diçka shkoi keq. Partia Demokratike, si dhe aleatët e saj, përfaqësuesi i saj i LSI-s në tryezën e këshillit politik, nuk ranë dakord me formulën e propozuar nga ana e mazhorancës saj të depolitizimit të administrimit zgjedhor. Në këtë mënyrë, pasi ata u larguan nga mbledhja pa firmosur draft marrëveshjen, e cila ishte dakordsuar në pjesën më të madhe të pikave, duke përjashtuar vetëm administrimin zgjedhor, pikë e cila nuk binte dakord opozita jashtëparlamentare, negociatat u zhvilluan në distancë. Pra, kanë mbajtur komunikime në distancë ndërkombëtarët me përfaqësuesit e partive politike, sidomos mazhorancën dhe opozitën jashtëparlamentare. Lulzim Basha ka intensifikuar takimet ditët e fundit me aleatët e tij, kryesisht me dy partitë më të mëdha të opozitës, Monika Kryemadhin dhe Shpëtimi Drizi, kanë kryer shumë takime në selinë e Partisë Demokratike nga momenti ku Yuri Kim i kërkoi Lulzim Bashës të firmonte marrëveshjen që sipas saj ishte shumë e mirë dhe tashmë topi i takonte në fushë Lulzim Bashës për të vendosur. Por jo vetëm konsulta publike me aleatët, Monika, por edhe ndërkombëtarët kanë luajtur një rol kryesor pas mos firmosjes një marrëveshje në rezidencën amerikane, kanë komunikuar me Partinë Demokratike për ta bindur atë që të arrijë një dakordsi. Ndërkohë, Elda, ke mundur të mësosh nëse do të kemi ndonjë deklaratë për shtyp pas takimit që zhvilloi Lulzim Basha me aleatët e grupit të tij? Jo zyrtarisht, Partia Demokratike ka njoftuar që mund të ketë një dalje të Lulzim Bashës, por gjithçka varet nga mbledhja e këshillit politik. Pra do të jetë të parët anëtarët e këshillit politik që pas marrëveshjes së ditës së sotme do dalin dhe do thonë fjalën e tyre për mediat, më pas do shohim nëse do të ketë një reagim edhe nga Lulzim Basha. Ndërkohë, më herët sinjalet e marrëveshjes, në fakt Elda i dha dhe presidenti Ilir Meta, që sot takoi ambasadoren amerikane dhe pati një telefonat me kryetarin e Partisë Demokratike, Lulzim Basha, apo jo? Po, Monika, është e vërtet, për herë të parë Ilir Meta sot njoftoi se ka kryer një bisedë telefonike me Lulzim Bashën ditën e sotme, duke mos dhënë detaje, por kryetari i shtetit ka dhënë mesazhe të forta, sidomos sa i takon opozitës jashtëparlamentare, ku i ka kërkuar që të mos hezitojnë, ndofta tashmë është më i qartë në deklarimet e tij edhe presidenti i Republikës, pra të mos hezitojnë në arritjen e një marrëveshje e cila kishte edhe bekimin ndërkombëtar, ashtu sikurse e kemi parë edhe ditët e fundit. Dhe po ashtu i ka kërkuar që të heq dorë edhe nga kushtet, pra lista e dëshirave, më saktë e ka cilësuar presidenti i Republikës, i cili kishte edhe një mesazh për mazhorancën, por për më shumë unë ju ftoj të ndjekim bashkë materialin e përgatitur. Ilir Meta zbuloi se ka marrë një telefonat nga kryetari demokrat. Kam patur një telefonat zyrtare me zotin Basha këtë paradite, e kërkuar prej tij, edhe kaq mund të them, mesazhin për opozitën që kur u shkatrua në mënyrë të palishme teatri, ka qenë mos bini pre e provokimit radhës për të larguar nga tryeza e reformës. Gjithçka për konsensus, mos paraqisni një listë dëshirash, por qëndroni qartë tek ato element bazik për cilat do të keni përkrajen e partnerëve ndërkombëtar. Presidenti ruajti sekretin e bisedës që pati jo vetëm me Lulzim Bashën, por edhe me diplomatën Yuri Kim, e cila i shkoi në zyrë, duke përforcuar zërat se Ilir Meta ka ndikim mbi opozitën. Ishte takim zyrtar dhe mendoj
ishte shumë pozitiv. Mesazhet publike Ilir Meta nuk i kurseu jo vetëm për opozitën, por edhe për mazhorancën. Opozita nuk ka vendosur si kusht një qeveri tranzitore, mos pasi e kushtit tillë e bën konsensin tërësisht të mundur. Është e rëndësishme të gjithë tregojnë vullnet për zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe të mos intimidojnë qytetarët shqiptar, as me arrogancën e tyre dhe as me hezitimet e tyre. Tjetër, askush nuk duhet të ketë frikë nga humbja. Mos harrojmë që i jashtëzakonshmi Winston Churchill fitoi luftën e dytë botërore, i humbi zgjedhjet, e pabesueshme, e pa drejtë. Por përsëri u rikthye apo jo? Në konferencën e tij të përjavshme, Ilir Meta kërkoi nga mazhoranca emërimin e kandidatit të tij për kreun e KLSH-s, teksa denoncoi ushtrimin e presionit politik për kapjen e këtij institucioni. Elda, unë të falenderoj për këtë raportim të zhvillimeve më të fundit të politikës së ditës, ndërkohë do të kemi lidhje të tjera së bashku për të parë se si do të shkojnë zhvillimet në Këshillin Politik të Reformës Zgjedhore, por jo tek selia e Partisë Demokratike, drejt për drejt, ne do të jemi në lidhje tashmë në Pallatin e Kongreseve. Rilidhemi sërish, të falenderoj. Eci mëtej. Komisioni i Venecias rrëzon paketën anti-shpifje dhe kërkon që ligji të rishikohet. Draft opinioni thot se paketa ka paqartësi, sidomos me lirinë e fjalës dhe inkurajon krijimin e një organi vetë-rregullues. Komisioni i Venecias ka dalë në përfundimin se paketa anti-shpifje e propozuar nga mazhoranca nuk është gati për zbatim në formën aktuale dhe sipas tij ajo duhet rishikuar. Komisioni thot se kjo paketë ka paqartësi lidhur me lirinë e fjalës pasi mund të ketë një efekt frenues mbi të dhe fjalimin politik. Për këtë arsye, inkurajon krijimin e një organi vetë-rregullues, ndërsa i hedh një vështrim dhe gjobave të larta në rast të shkeljeve të ligjit nga mediat online, duke i moshuar ide se sanksionimi nuk duhet vënë në zbatim menjëherë pa u ndjekur më parë të gjitha procedurat ligjore. Media online është një sektor që rritet me shpejtësi në tregun e mediave në Shqipëri. Deri vonë ajo rregullohej vetëm me dispozitat e përgjithshme të ligjit civil dhe penal, ligje për shpifje, gjuhurrëtie e të tjerë. Sipas mendimit të përkrahasve të reformës, këto mjete ligjore ishin jo efektive në kontekstin shqiptar. Kjo çon e hedhje në një shikimi drejt sjelljes së papërgjegjshme të mediave, për hapjen e thashethemeve, sulmet shpifse ndaj personave publike të tjerë. Ndaj qeveria prezantoi atë që u quajt një paketë anti-shpifje, e cila do të zgjas kompetencën e Autoritetit të Mediave Shqiptare AMA dhe Komitetit të Ankesave në sektorin e mediave në internet dhe i japin kompetenca të reja administrative në këtë fushë. Draft ndryshimet ishin subjekti konsultimeve publike, edhe pse ato konsultime jo gjithmonë kanë qenë të strukturuara mirë, Komisioni i Venecias i pranon përpjekjet e autoriteteve shqiptare që të jenë transparente. Megjithatë, ai konsideron se projekt ndryshimet nuk janë gati për miratim në formën e tyre aktuale dhe thotë se ligji vuan nga paqartësia dhe ka të ngjarë të ketë një efekt të ftohtë duke shtypur diskutimin e lirë dhe fjalimin politik në sektorin shqiptar të internetit. Ky është Top Channel. 15 vjeçaria e përdhunuar nga roja nuk ishte rasti i parë në shkollën 9 vjeçare të Kamzës. Një e mitur është abuzuar në këtë shkollë që në tetorin e vitit 2018. Psikologja ja referoi rastin policisë dhe prokurorisë, por e mitura tërhoqi rrëfimin dhe abuzuesit shpëtuar nga prangat. Ndjekim Anila Hoxhën. Fillohet skandali i abuzimit me të mitur këtu në shkollën 9 vjeçare në Kamës, mbas bërjes publike të kallëzimit të një 15 vjeçareje të abuzuar, pas të cilit përfunduan në pranga 4 persona, mes tyre edhe ish-roja i shkollës. Nga një sër burimesh të konfirmuara të Top Channel, por dhe nga një sër dokumentash, rezulton se në të vërtet, abuzimi të miturit ishte prezent disa kohë përpara se vajza 15 vjeçare t'i drejtoi policisë. Në 25 tetor 2018, një tjetër minorene, nxënëse në klasën e 8, ka raportuar përpara psikologës së shkollës se ishte abuzuar nga 2 shokë të klasës, pasi ishte shantazhuar përmes një fotografie. Ndërkohë, ky rast është referuar urgjent nga psikologët e shkollës në drejtorinë arsimore të Kamzës e mëtej në instancat më të larta, përfshi edhe policinë lokale dhe prokurorit. Me semrave që minorenja rrëfem përpara psikologës, njëri nga abuzuesit është arrestuar së fundmi në skandalin ku arrestua edhe ish-roja i shkollës. Por sapo psikologja e kësaj shkolle e ka ripyetur të abuzuarën në prani të prindërve, vajza është tërhequr nga ky rrëfim drejtërues, ku përshkruan se si ajo në 25 tetor u shantazhua përmes një fotografie, e mëtej nga shoku i klasës së bashku me një tjetër, ajo u abuzua në një banesë të braktisur
në lagje. Njësër shkresa shtregojnë se si vajza përpara policisë u tërhoq nga rrëfimi i saj, nga i përshkrim që kishte bërë përpara psikologes e përpara ekspertëve. Madje ajo kishte pretenduar mëtej se ishte ngacmuar nga shoku i të dashurit dhe jo përdonuar, sikurse tregoi dhe rrëfeu vetëm për vetëm me psikologen. Për këtë shkak, çështja u zërua dhe nxënësi i kësaj shkolle u lehtësua krejtësisht përpara përgjegjësisë penale, kësaj radhe jo për shkak të moshës, por për shkak të lehtësirave që ju bë dosjes së tij. Kjo situatë zgjati deri në qershorin e 2020-s, atëherë kur një tjetër 15 vjeçare, që përkon me kohën kur bashkëmoshatarja e saj ishte tërhequr nga kallëzimi, po abuzohej jo vetëm nga shokët e klasës, por dhe nga i shroja. Për Top Channel, Anila Hoxha. Kur ajo me të cilin u denuncua abuzimi minorenes në një shkollë të Kamzës, i ka dhënë forcë një 27 vjeçare jetime që të tregojë të gjithë abuzuesit e saj kur ishte minorene. Vajza dëshminë e saj e ka dhënë në polici dhe tashmë është në mbrojtje me status të veçantë, ndërkohë që dëshminë e saj trondit se ajo ja ka treguar autores e emisionit dua të bëjë të lumtur Albana Osmanit dhe ju mund ta ndiqni të shtunën në mbrëmje në Top Channel. Ne dua të bëjë të lumtur. Një vajzë e dhunuar dikur në fëmijërinë e saj ka marrë guximin dhe ka denoncuar të gjithë abuzuesit. 27 vjeçaria e arritur jetime në Shkodër ka arritur të gjejë forcën për t'i treguar dhe denoncuar në polici abuzimin nga personat që kishin për detyrë që ta mbronin dhe kujdeseshin. Historinë e saj, 27 vjeçaria e ka treguar edhe për emisionin Dua të bëj të lumtur, që do transmetohet të shtunën në Top Channel. Polici ka bën një gjest shumë të keq, shumë të poshtër. Adhe, më ka zerë 2000 lekë, e kalon 2000 lekë në tavolinë. Ma ka fut me një shkres, më ka thani, adhe në shtesh. Dëshmia është rënditse dhe një akuzë fort. Autorja e emisionit Dua të bëj të lumtur, Albana Osmani tregon për bisedën me vajzën guximtare. Adriana na ka kontaktuar për të kërkuar ndihmë për të bërë të lumtur psikologen e saj, si njëri që i kishte qëndruar afër dhe i kishte ndihmuar që të kalonte depresionin. Duke biseduar me të, zbuluam historinë të rënditse dhe dëshminë e saj të shumë abuzimeve, të cilën pasi kemi regjistruar në program, kemi ndërmarrë me një herë një sër masash për të siguruar mbrojtjen e saj, fillimisht nga policia dhe nga prokuroria. Në momentin që programi është regjistruar, Adriana ka dhënë një dëshmi në polici dhe aktualisht ka një dosje në prokurori që po merret me hetimet e abuzuesve të saj. Vajza është e sigurt tashmë në mbrojtjen e policisë. Ajo ka marrë statusin e posaçëm, ndërsa një hetim në shkallë të gjerë ka nisur prej kohësh në ndjekje të personave të përfshirë në përdunim me disa fëmijë jetim në Shkodër. Të shtunën, ora 21 në Top Channel. Prokuroria dhe policia në bashkëpunime digital kanë bllokuar kablorin Erseka Sat për shkak se vidhte programet ekskluzive të platformës digital. Administratori i këtij kablori, që ka mashtruar dhe klientët, është vënë në ndjekje penale për disa krime. Ndjekim Doriela Çule. Policia ka ndërprer transmetimin e kablorit Erseka Sat. Ky kablor vidhte dhe shpërndante programet e digital, duke i shitur si abonime, ndërsa tashmë klientët e këtij kablori kanë humbur edhe parat, ashtu siç ndodh kur blen një mall të vjedhur. Dritan Memushi, administratori një rjeti të gjerë kablorësh që përfshin Ersekën, Tepelenën dhe Ksamilin, prej kohësh piratonte jo vetëm kanale si Top Channel, My Music, por edhe kanalet sportive. Ndërsa pas operacionit të kryer nga sektori antipiraterisë digital, krimit ekonomik dhe forcat e komisariatit të Ersekës, në studion e tij u gjetën 15 aparate për transmetimin digital dhe IPTV, të cilat përdoreshin për pirateri. Ata që duket se do të përballen me kostot janë abonentët, të cilët edhe pse kanë nënshkruar kontrata e paguajnë 700 lek çdo muaj, pa marrë asnjëherë kupon tatimor, sinjali u është ndërprer. Ne kemi qenë të rregullt, i kemi paguar, tani s'dim se çfarë bëhet. 7.000. Edhe 60.000 kur e lidhëm. A jeni sa herë bëni pagesën, a merrni kupon tatimor? Ju kanë dhënë ndonjëherë? Po pa kontratës, pa le kupon tatimor. Ndërkohë, ajo që ju duhet të dini është se sinjali ju është ndërprer prej ditës së djeshme pasi zotria i piratonte të gjitha. Pra janë të vjedhura. Ndërsa 3 muaj që spagova, ipi shtyllaju ta këput. Po këtë let na japi brapsha 60.000. Si do të veproni tani, sepse kanalet nuk do të rikthehen pasi administratori... Kisha digital, saqin do ve saqin pra. Kam dëgjuar, por nuk besoj të bëni gjë edhe këtë radhë, se ka maj feqi që i rregulloj këto gjëra. Na i krijoni mundësinë, po ka mundësi,
që të shikojmë dhe neve si gjithë të tjerët. Dritan Mamushi akuzohet për vjedhjen e të drejtave të pronësisë industriale dhe fshehjen e të ardhurave, pasi çdo pagesë e kryer nga të paktën 700 abonentë është futur në xhepin e tij pas një kosto. Brenda muajit korrik, qeveria do të kalojë në kuvend vendimet për heqjen e taksave ndaj biznesit të vogël, ndërsa një vendim tjetër po përgatitet për çështjen e tatimit mbi vlerën e shtuar. Brenda muajit korrik, qeveria do të kalojë në parlament vendimet për të përjashtuar nga tatimet biznesin e vogël me xhiro deri në 14 milion lek deri në vitin 2029. Kjo është pjesë e një plani kombëtar deri në vitin 2030 dhe është bërë ditur nga ministri Arben Ahmetaj. Me çlirimin nga taksat për të gjithë biznesin e vogël deri në xhiro 14 milion lek. Zero tatim fitimi për të gjithë biznesin e vogël deri në vitin 2029. Kjo është një mundësi shumë e madhe për çdo shqiptar brenda dhe jashtë vendit që do të hapi një biznes, një filles sipërmarrje në Republikën e Shqipërisë, do të jetë i shliruar nga taksat, nga tatim fitimi, do të jetë i shliruar nga kontrolli i vazhdueshëm i tatimorëve dhe përkundrazi, me këtë mënyrë do t'i bashkohet institucioneve shtetërore në funksion dhe në të mirë të buxhetit të shtetit. Ahmetaj tha se do të ketë lajme pozitive edhe për heqjen e tatimit mbi vlerën e shtuar. Do të kemi edhe këtë lajm po kaq të rëndësishëm për heqjen e tatimit të vlerës së shtuar. Kjo iniciativë do të konfirmohet në parlament brenda këtij sesioni. Përpara se ne të mbyllim punimet e parlamentit në fund të korrikut të këtij viti, në Shqipëri ka 163.000 biznese të vogla, të cilat nisin që me të vetë punësuarit dhe bizneset familjare, kryesisht në tregti dhe shërbime. Ky biznes është edhe sektori që ka numrin më të madh të punësuarve në vend. Në ditën ndërkombëtare të mjedisit, kryeministri Edi Rama ka treguar projektin e impjantit të ri të mbetjeve urbane në Sharr. Në ditën ndërkombëtare të mjedisit, kryeministri Rama ka zgjedhur ta nisë ditën me publikimin e një video, ku shfaqet impjanti për trajtimin e mbetjeve urbane në Sharr. Sharra e akuzave monstruoze ka përcaktuar Rama projektin që prezanton në video, duke u kujtuar qytetarëve akuzat që ka hedhur opozita mbi të për koncesionin e dhënë. A ju kujtohet Sharra famkeqe e deri pak vitesh, Sharra e plerave që ngrinte çdo muz, rejnë e tymit mbytes mbi zonën e kombinatit, shkruan mes të tjerash Rama. Kur erdhëm në qeveri, vendosëm t'i japim fund asaj zone kanceroze në mes të kryeqytetit, që ishte një nga turpet më të mëdha të keq qeverisjes çerek shekullore. Sapo fituam mbrapsht edhe Bashkinë e Grabitur të Tiranës, nisëm punën për të shpëtuar Tiranën nga Sharra dhe Sharrën nga ferri i plerave të kryeqytetit të Shqipërisë. Ju lutem shikojini Sharrën sot, ku ende nuk ka përfunduar projekti që parashet transformimin e plerave në energji elektrike dhe transformimin e asaj plage të tmerrshme mjedisore në një nga parqet më të bukur të vendit, për familjet e për fëmijët, të cilët do të mundet jo vetëm të luajnë në atë park, por edhe të shohin shpende kafshë paqësore në natyrën e rilindur mbi atë tokë, ku mbretëroi për më shumë se gjysmë shekulli turpi dhe mallkimi i keq qeverisjes. Shpjegon kreu i qeverisë projektin në fjalë, të cilin ka zgjedhur ta riprezentojë sot në ditën ndërkombëtare të mjedisit. Prej 2 ditësh në qytetin e Durrësit nuk pastrohen koshat e mbetjeve. Arsyeja është se bashkia nuk ka më vend depozitimi dhe kërkon fonde shtesë. Prej 2 ditësh, gjendja mjedisore në territorin e qytetit bregdetar të Durrësit paraqitet mjaft e rënduar, pasi mbetjet urbane të hedhura nga qytetarët në kazanat përkatës nuk janë tërhequr nga mjetet e ndërmarrjes së pastrimit të bashkisë. Shkak është mungesa e një landfilli. Qytetarët janë të shqetësuar nga gjendja e krijuar dhe rreziku i kthimit të mbetjeve që kanë pushtuar trotuaret në vatra infeksioni. Kanë 2 ditë të paktën që nuk i heq njeri. Kundërmojnë erë, është bërë shumë problem. Dhe këtu është qendra e Durrësit, është mesi i Durrësit, domethënë imagjino se çfarë bëhet në lagjet e tjera. Patjetër që duhet merr një vendim sa më i shpejtë që territori i vendit pastrohet.
Nuk mund të dorojmë dot kështu, është e papranueshme. Pamundësia për të depozituar diku mbetjet urbane po shkakton një tjetër ndotje mjedisore në të gjitha lagjet e qytetit, ndërsa bashkia deklaron se është në pritje të mbështetjes nga qeveria për zgjidhjen e këtij problemi tejet kritik që rikthen situatën e emergjencës mjedisore në Durrës. 3 vite më parë mediat italiane publikuan një lajm për një sasi të madhe kontenierësh me lëndë toksike që kishin ardhur në Shqipëri. Hetimet e prokurorisë italiane kanë treguar se bëhej fjalë për një fushat kundër qeverisë së kryeministit Rama, ku sipas të përditshmes italiane Il Fatto Quotidiano është përfshirë një ish senator italian i arrestuar për shantazh dhe riciklim parash, i cili ka patur marrëdhënie me një person të afërt të presidentit. Në lidhje me këtë ngjarje reagoi dhe kryeministri Edi Rama. Një faqe italiane lajmesh, Pianeta Italia News, publikoi 3 vite më parë lajmin sipas të cilit 1400 kontenjer me mbetje toksike ishin nisur drejt vendit ton për të groposur. Lajmi, siç u tha më vonë, ishte i re, ndërkohë që sot media italiane flet për një ish senator italian të arrestuar dhe lidhjen e tij shqiptare që duket se qëndron pas një skeme që kishte si qëllim rrëzimin e qeverisë shqiptare. Bëhet fjalë për ish senatorin italian Sergio De Gregori, tashmë të arrestuar, që siç shkruan e përditshme Il Fatto Quotidiano në 2017, kishte financuar aktivitetet e këshilltarit aktual të presidentit Ilir Meta, Ilir Kulla, që nga ana tjetër i kishte ngarkuar atij detyrën të organizonte një fushat denigruese kundër qeverisë shqiptare. Sipas dokumenteve të operacionit të quajtur Pianeta Italia, ish parlamentari italian që në 2008 u bë i njohur për kontributin për rënien e qeverisë Prodi, akuzohet për shantazh dhe riciklim parash. Sipas Il Fatto Quotidiano, Ilir Kullës De Gregorio i kishte derdhur shumën prej 30.000 eurosh, pjesë kjo e një shume totale prej 55.000 eurosh që De Gregorio kishte marrë nga një shtetas që nuk është pjesë e hetimit. 25.000 eurot e tjera ishin investuar në shndërrimin e një bari që mendohet se e kishte përvetësuar kundrejt shantazheve. Sipas përgjimeve, këshilltari i presidentit shqiptar i kishte dhënë mandatin De Gregorios të organizonte përmes njohjeve të tij dhe mjeteve të komunikimit në dispozicion një fushat denigruese për qeverinë shqiptare në mënyrë që të sigurojë rënia e saj. Madje sipas prokurorëve, Ilir Kulla kishte shkuar në Itali pas ditën e 26 shkurtit 2017 që të ndiqte personalisht çështjen, e kjo ka ndodhur vetëm 2 ditë para se faqja Pianeta Italia News të botonte lajmin e rem për kontenierët me mbetje toksike. Pas publikimit të lajmit edhe në mediat shqiptare, ka ardhur reagimi i kryeministrit Edi Rama, i cili ka shkruar në Twitter: "Kjo shpifje plerash kishte si synim të furnizonte me municion kundër meje çadrën në ndritaren e kryekuvendarit, po më e neveritshmja është që plerat ju hodhën në fytyrë Shqipërisë në sytë e botës. Këta janë opozitarët që duan të shpëtojnë atë dheun nga unë." Po në median sociale ka reaguar dhe vetë Ilir Kulla, i cili gjithçka e ka quajtur shpifje. 15 infektuar të tjerë shtohen bilancit të Covid-19 në Shqipëri, 2 prej të cilëve e kanë marrë koronavirusin gjatë një ceremonie mortore. Ndjekim Alma Demirajn. 15 raste të reja pozitiv me Covid-19 janë shënuar gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë, duke çuar në total numrin e të infektuarve nga koronavirusi në 1212. Nga këto 15, 10 janë shënuar në Tiranë, 3 në Shkodër dhe 2 në Kamës. 2 rastet e Kamzës mësohet se janë infektuar pasi kanë marrë pjesë në një ceremoni mortore dhe tashmë pothuajse të gjithë jemi shkujdesur. Jo vetëm që takojmë njerëzit, u japim dorën dhe përqafojmë duke rritur mundësinë për të rënë në kontakt me virusin dhe kështu ka ndodhur me 2 rastet e Kamzës. Por ndërkohë në shërbimin infektiv janë duke u trajtuar 24 pacient, janë 5 në terapi intensive, madje një prej tyre është me frymarrje të drejtuar. Covid-19 pothuajse është përqendruar në Durrës, Tiranë, Krujë, Kamës dhe Shkodër. Tirana ka numrin më të lartë të personave pozitiv aktiv, pra janë 185 persona që janë aktualisht me Covid, ndërkohë që në të gjithë vendin numërohen 269 persona. Nga fillimi i epidemisë deri në këto momente, janë kryer 17.500 testime molekulare dhe serologjike dhe janë konfirmuar pozitiv 1.212 raste, ndërsa rreth 75% e të prekurve tashmë janë të shëruar. Në laboratorin e mikrobiologjisë në qendrën spitalore universitare janë kryer 2035 testime serologjike në personelin shëndetësor me një përqindje pozitiviteti 7%. Ndërkohë që protestat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për vdekjen e afroamerikanit George Floyd janë shndruar në paqësore, u njoftua se shifrat e papunësisë pësuan një rënje të papritur. Do të lidhemi tani me kolegun e Zërit Amerikës, Ilir Ikonomi, në Washington. Ilir, mirëmbrëma, sa i rëndësishëm është ky lajm për presidentin Donald Trump? Përshëndetje Monika, është shumë i rëndësishëm. Me njëherë pas njoftimit të shifrave, presidenti doli në një konferencë shtypi në shtëpinë e Bardh,
Fjala është për një rënje të papunësisë nga 14.7% në prill në 13.3% për muajin maj, pas lajmeve siç dihet vazhdimisht pesimiste që vinin nga ky front. Pra bëhet fjalë për rikthimin e 2.5 milion vendeve të punës në maj, kur pandemia ishte ende mjaft problematike. Dhe presidenti parashikon se ekonomia do ta ketë marrë veten deri në vitin 2021 dhe sigurisht ky është një lajm i mirë për presidentin sepse jemi në një vit fushate dhe përpara pandemisë ai kishte varur shpresat tek ekonomia që ishte në gjendje mjaft të mirë pra për të fituar garën presidenciale. Parashikimet ishin që papunësia të arrinte 20% në muajin maj, por ndodhi e kundërta dhe papritur presidenti mori sot një lajm të mirë. Duket se po ndryshon edhe strategjinë për sa i përket koronavirusit. Cila do të jetë kjo strategji e re? Po, presidenti vazhdon të kërkojë rihapje të plotë të vendit dhe heqjen e plotë të urdhrave për të qëndruar në shtëpi, por sot ai bëri thirrje që burimet financiare dhe shëndetësore të fokusohen tek ajo pjesë e popullatës që është më e rrezikuar, siç janë të moshuarit, dhe për të lejuar njerëzit më të rinj në moshë, njerëzit më të shëndetshëm që t'i kthehen punës menjëherë. Deri tani bilanci i vdekjeve nga koronavirusi këtu në Amerikë është 108.000 dhe janë më shumë se 1.8 milion të infektuar. Monika? Të falenderoj Ilir Ekonomi për këto zhvillime më të fundit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qeveria hoti miratoi programin ndërsa nuk hoqi reciprocitetin me Serbinë. Kabineti i ri zotohet për dialog, por përjashton ndryshimin e kufive. Ndjekim Alberta Ashani. Qeveria e Kosovës ka miratuar programin qeverisës i cili parasher rikthim në dialog me Serbinë, por nuk ka larguar edhe masat reciproke që pengojnë fillimin e tij. Kryeministri Avdullah Hoti pati paralajmëruar se masat e marra nga qeveria Kurti do të shfuqizohen me të ardhur në krye të ekzekutivit, por kjo nuk ndodhi. Në mbledhjen e parë vendimarrëse Hoti shkurt theksoi se në program parashihet korniza për dialog që nuk lejon ndryshim kufish dhe shkëmbim territorësh. Një disa çështje të rëndësishme në kuadër të programit, siç është politika jashtme dhe në veçanti dialogu me Serbinë, ku kemi disa orientime të qarta për të shasur këtyre çështjeve, në veçanti të dialogut me Serbinë për të krijuar kohezionin e nevojshëm mes gjitha forcave politike në vend pozit-opozit, për të përmbyllur me sukses këtë çështje. Objektivat themelore të programit janë rritja investimeve në shëndetësi për mposhtjen e pandemisë dhe rimëkëmbja ekonomike për të cilët do të ndahet një buxhet prej 1.2 miliardë euro për gjatë viteve 2020-2021. Por në pikë pyetje është vënë vetingu në drejtësi, që ishte pjesë e programit të LDK-s me LVV-n. Derisa ministri mbrojtjes Anton Çuni kërkoi që pjesë e programit të jetë të shërbimi obligueshëm ushtarak. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë.